Timut bashkë për të ndërru me Alfred Sako. Faleminderit edhe një herë që pranove intervistën. Faleminderit ju, kënaqësi. Po kthehemi prapë te vaksinimi. Pse ju do ta merrni të parën në Shqipëri? Po besoj që do të jetë e tilla. Kështu të shkruan, po plur inteligjent është me nanoteknologji, i cili hyn në veprim me ka metale të rënda brenda, i cili hyn në veprim me rrjetin 5G dhe nëpërmjet rrjetit 5G, nëpërmjet elementeve që përmban brenda, mund të shkaktojë dëmtime të ndryshme njeriu. Për shembull, me algoritëm mund të fusin ta zëm 10% të dëmtimit të femrave të cilat gjatë lindjes së fëmijëve të tyre, për shembull femra do të lindin me invezore. Brezi i dytë, sikur ata të mos bëjnë vaksina fare, të dëmtohen dhe ata. Pastaj brezi i tretë, nëse lind prapë femër, do të lind pa vezore dhe nuk do të lindë më. Pra, ata me 60 vjet zhdukin gjithë ata që kanë marrë të vaksinën e parë. Një dëmtim tjetër që mund të jetë është shkaktimi i smundjeve të ndryshme, për shembull në gjak, shkaktimi kancerave, sepse kanë element kancerogen brenda, shkaktimi i smundjeve të tilla si demenca ose skleroza që i thonë në gjuhën popullore, në një moshë shumë të vogël, mund të futin sepse këta o t'i ndajnë në vaksina për femrat, në vaksina për meshkët. Ke vaksina e femrave me algoritëm këta do futin në një pjesë hormone mashkullore, që duke marrë atë vaksinë, ato të ndihin veten si mashkull dhe të shkojnë me një femër, po në fakt ato janë femër me femër dhe nuk lindin. Dhe në qovë se kjo është 10%, 20% nuk lindin, sepse ato do martohen me 10% të tjerë dhe me të njëjtin gjini dhe do bëhen 20%. Pra 20% automatikisht nuk riprodhojnë më dhe numri popullsisë do të bjerë. Pas kësaj kjo vaksinë do krijojë dhe varësi. Dhe mbasi të thonë që nuk u kurua me këta se këshin bërë një gabim në lidhe me këta ose me ata, që është përmirësuar vaksina, vitin tjetër do kërkojnë, në qofë se Trump humbe, do kërkojnë që të bërë një vaksin të dytë, dhe mbas vaksinës të dytë, kjo do jetë si drogë, pasaj dhe trupi do kërkojnë një vaksin të tretë. Mund të bëjnë një vaksin të tretë brenda 3 vjetëve, dhe do përpiqen që brenda vitit 2024 ata do thonë që zgjidhja tash është gjetur vetëm nëpërmjet mikroçipit. Ky është ajo që lufton të gjitha smundjet, sepse nëpërmjet mikroçipit që ne mund të komandojmë që të luftohen të gjitha vatrat ku prodhohen. Pse do ta merrni Shqipërinë të porë? Se këtu